Min vëllezër të dashur, falënderojm Zotin për këtë mbrëmje, falënderojm Zotin, vëllezër të dashur, sepse erdhëm në prezencën e Zotit. Falënderojm Zotin sepse na ndori nga Egjipti, falënderojm Zotin vëllezër të dashur sepse na pagëzoi me frymën e shenjtë. Falënderojm Zotin vëllezër të dashur sepse vim në shtëpinë e Zotit ton dhe mbushemi dhe shijojm pas dashurinë e Zotit. Falënderojm sepse është i gjallë Zoti dhe ndërkohë që jeton Zoti jetojmë dhe ne. Dosha të lexoja vëllezër të dashur disa per paragrafe. Çfarë do këtë të themi vëllezër të dashur, është mikë që jemi nga Zoti, falënderojmë nga Mateu. Mos mendoni se unë erdha të sjell paqen mbi tokë, unë erdha të sjell paqen por shpatën, sepse unë erdha të ndaj birin nga ati, bijën nga nëna, nusen nga vjera, dhe armiqtë e njeriu do të jenë ata që të shtëpisë vet, ai që do të do atin dhe nën shumë mua nuk është denjë dhe për mua, dhe ai që pra Zotë, pra është nga Mateu 10:35 dhe falënderojmë Perëndijen. Çdo mbjellje që ka bënë në gjithë botën, vëllezër të dashur, jeni shumë të dashur, po shikoj dhe fytyra të njohura që na vizitojnë, janë nga Amalada, jam quhem Kristopoulos, dhe falënderojmë Zotin që na vendosi në kishën e tij. Të them ti fjalë çfarë ka bërë Zoti në jetën time, vëllezër të dashur. Unë po vi nga një familje cigane, them pse që të lavdërohet Krishti dhe shikoni që Zoti, vëllezër të dashur, nuk bën asnjë ndarje. Sepse apo je cigan, apo çfarëdo vend tjetër. Na falënderim Zotin se na bashkon me gjakun e ti të njëjtin racion gjaku morë ti, mora dhe unë. Falënderojmë Zotin që do të vi Zotin të vendosi balsam në zemrat tona, në trupin ton të na shëroj dhe të na drejtoj në përmjet frimin e ti të shenjtë. Falënderojmë Zotin për kishën me të vërtet, lutemi dhe dashurojmë dhe çdo gjë të zgjedhur që është e Zotit e dashurojmë se kjo të këndoj gjenë në fund. Falënderojmë vëllan dhe kërkojmë vëllazër të vish dhe ti në Amalia të na vizitosh e thëmë brënda për para kishës që të vish se itën tjetër të radhën tjetër më ka thënë që vëlla nuk e lëshoj kishën time, duhet t'jem në kishën time dhe falënderojë Zotit të mbaj këta punëtor vëllazër të dashur dhe të drejtoj gjenë në fund. Po Zotit vëllazër të dashur, isha i vogël, du t'i themi një eksperiencë që më ndodhi, isha 5 vjeç, ka vdekur 21 vjeç në natim e dhe ishte me kancer, po kur isha 5 vjeç, isha 1 vjeç, kishe bërë 4 fëmijë, gjenë 21 vjeç, arriti dhe bëri 4 fëmijë, dhe kur isha 5 vjeç, qëndronim këtu në Athinë, linda këtu në Athinë, vëllezër të dashur, dhe nëna ime, në thoshte një ditë, mu mungon të ati tim, dhe kishte mbilur baxhuret e shpites, para grillat, dhe në thoshte, ajde në të vesh se do vi Krishti, ajde të vesh se do vi Krishti. Na vjeshi, na bëri banjo dhe priste Zotin. Më kujtohet, kishte edhe ajo kreur dhe priste Zotin. Ne luanim me vëllezërit në një moment tërket porta dhe kurua ishte një qik erësir, nuk e di pse e bëri këtë dhe ishte në të djath porta kuzhinë, ua porta kuzhinës dhe fut një dritë brenda në shtëpi. Një dritë, shumë në ndritshme, dhe më kujtohet isha 5 vjeç dhe më kujtohet. Dhe shkojmë, të shikojmë me motën time, të shikojmë që ishte kjo dritë dhe çfarë pam. Kishte qëndruar Zoti nën portë dhe kishte erdhur si njëjtë i dukshëm dhe fliste me nënën time. Dhe çfarë bën Marti, Maria, Miriam, mi tha Zotë. Por vëllezër dashur më kujtohet me motën time, gjëra tjetër dëgjuam, nuk dëgjuam gjë tjetër. Dhe thoshim me motën time, në qofë se vendosim dorën si fëmijë, do dilte nga ana tjetër brenda Zotit. Domethënë ishte të dukshëm. Falënderojm, nuk ishte ëndër, unë mendoja se ishte ëndër, por ishte një realitet vëllezër të dashur dhe me të vërtet. Pas vitesh kishim besuar disa shkushurinë të mi dhe më folën. Dhe ndërkohë që më folën, nuk mund të ndjek sepse ati im dhe nënën time nuk e lëshonte të shkonte në kishë.
Nëna ime është me me vëlezër, shikonte pra shumë vegjimin tek Zoti dhe shkoi tek Zoti. Prandaj nuk më zitem se kam gëzim, nuk më mungoj. Në këtë mungesa e nënës time është gjë e vështirë, por Krishti vëllezër dashur e përmbush gjithë këtë gjë. Falenderojmë Zotin, pas vitesh u bëra 15 vjeç, thash më dha një kushurin një dhjatë të re. Dhe mora ta mërë të alëgjohet e gjishja time, dhe ndërko që vija, eli babaj tim dhe që bëvë, lezër dhe dashur. Qarë më thoshte, nuk më kjellon dhe por, më thate që më thoshin ishë shumë të vështira. Dhe dola jashtë nga shtëpia shumë i mërzitur, dhe them, Krishti, ndërko që unë nuk mund të ndjek torë, por atë grojë që të më dhesh të mundit të ndjeki. Dhe pas shumë vite njoha gruan time në një seminar, nuk është cigana, me përfundim të kem probleme shumë serioze me ndërkohë që të kishte ajo problem që nuk ishte cigane, kisha unë që isha cigan problemin. Me thoshe mos e merr, dhe ishte nga Zoti, nuk beson gruaja time dhe ati saj nuk të ka mësuar që nuk ka perëndi. Por në si tamam nuk më mësove, nuk ekziston Perëndi, unë e gjeta. Do me thënë është i gjallë Zoti, tha ajo. Falenderojmë Zotin, kishim shumë probleme, bërëm fëmijën e parë, fillova të jem shumë i ashpër me të, por falenderojmë Zotin, kam kaluar shumë gjendje të vështira, tham dhe unë, do nxjerr dhe unë, këtë gjendje do nxjerr dhe unë, kancele të marri fëmijë dhe diki, kishim arritur në një shenjë që të shkojmë në shpinë tonë, i hijet e ndryshme e kishte irë armiku që të na shkatronte. Nuk desha të shikoja dhe kryova një uretje për të. Por një mbrëmi vëllezër dashur e themi për lavdin e Zotit, sepse është i gjallë Krishti. Një mbrëmi vëllezër dashur, ashtu si që flia dhe kisha poshtë duart e mija në krevat, pas që të vi një frime e zez, kështu vishte dhe kukull në kokë dhe ishte shumë i erët. Dhe aji në dorë bande di shpatat të cilat i ngulli në duart e mija dhe më mbidhë dhe gënjë. Dhe më thoshin kushurin që besonin, kur shikon fantazme ose diçka, do kërkosh Krisht, do thosh Krishtim, Krishtim. Tham Krishtim, Krishtim dhe nuk më lëshon dhe të. Në një moment, u shlirova dhe thash, Zot, shlirom, tani me Krishtin nuk flisim, ishim në, nuk e dua më thash, nuk gruan time. Por planet e Perëndis janë të kritë ndryshme vëllezër dashur. Ndërkohë që u çova në këmbë vëllezër dashur, kisha shumë dhimbje në duart e mi, më dhimbnin duart. Dhe shkoj në salon dhe hap dritat dhe brenda një errësirë. Një errësirë, hapa dritat dhe ishte errësirë brenda në shtëpi. U ndjeva shumë keq vëllezër, shpirti i tim ishte në një errësirë. Më imagjinoni, mos ndodh tek anije të bie në ferr vëllezër të dashur. Dhe falenderojmë Zotin në atë moment. Ap drita dhe thamë, do shkoj të gjynjëzojmë, thash, që të më kjo gjë nga vetja time dhe më dhim një duar, dhe vajta të gjynjëzojshë, më kap këndë nga supe dhe nuk më lëshondi, për rrëtë ditë nuk më lëshondi të gjynjëzojshë, dhe në një moment, thash, u gjynjëzova, thash, Krishti im, të lutem, iqe dhimje nga duar të mje dhe këto gjë nga shtëpia time dhe nesër të vinë e kishën tënde, dhe sa thash kështu, bie një dritë mbi mua, një dritë, gjitha shtëpia filloi të ndriçonte. Tha Zoti e gjallë, falenderoj gjëra atje. Kjo është e gjallë. Vëllezër të dashur, kur erdha në vete dhe u ndryshua çdo gjë, u ndryshoi, u mbusha me gëzim atë vrimje, o çfarë bëra? I thash, po premtova Zoti duhet të shkoj në kishë tani, ç'të bëj? Vëllezër të dashur, futa në kishë. Shkova fshorazi, kisha një përndjekje të madhe nga atim, shkova javën e parë, javën e ditë, vëllezër të dashur, ashtu si që futa në kishë, dhe shkoj në fund, nuk kam asë një pun këtu brënda, janë të shenjë, pun kam unë këtu brënda, dhe ndërkohë që shkoj në fund, vëllezër të dashur, ati në moment, ishte bërë një flisin të gjithë, lavdëronin Perëndin në kishë, dhe si lavdëronin, që atë shqoj dhe unë duart, nuk më shiko njeri, thash, dhe kur si qova unë duart, dhe lavdëroja Krishtin, apsit dhe çfarë të shikoj vëllezër dashur. Ishte këndruar për para tribunës Zotit dhe lavdëronte atin, disa si të bardha vëllezër të dashur, lavdi Zotit.
Vëllezër dashur, të qëndrojmë në Krish që të mundemi të shpëtojmë. Pash Zotin vëllezër dashur dhe ajo që pash, nuk e besova që Krishti mund të vi në kontakt me njeri, unë nuk e besoj këtë gjë. Dhe pash Zotin vëllezër dhe thash në të rëkoj që dhe gjeta nuk të lëshoj tani me asë një gjë, që farë do këtë ndodhi. Dhe të hënë në bëra, u bë kjo të mërkurën, pash në Krish, vinte një pëllumë bi muatë. Nuk e shikojnë të tjerat këtë gjë. Ç'është kjo gjë? Unë mendoja se e shikojnë të gjithë ato që shikoja unë. Por falënderoj Zotin, futa të mërkurën, të shtunë nuk bë mbledhja rinis, nuk e dija për firmën e shenjtë, më nxorën fjalë gjute u panjohura nga goja. Bëj mëkat, i thash, më thonë, më vjenun fjalë, që janë gjuhë cigane, jo nuk i kuptoj. Unë mendoj se bëja më katër Perëndin, ndërkohë lavdëroj ti Perëndin, që janë këto fjalë që dalin nga goja time, përfundimisht vëllezër dashur, të dielën shkova në kishë të erdhe gruaja time dhe në mbrëmje kisha vizit nga vëllezërit, unë nuk mund të taja, dua të vetëm të gjunjëzohesha. Dhe qëndruam nga 7-a në bazitë dhe shkova në 12-të natës. Dhe ne kuptuam kohën. Dhe në orën 12 natës më pakëzoj Perëndia me frimin e shenjtë, çfarë do të thotë brenda vëllezër është e vërtet. Çfarë do të thotë Zoti është e vërtet. Tani për frimin e shenjtë që thon shumë të bashkohemi dhe nuk e di, unë di që gjeta Krishtin, gjeta frimin e shenjtë vëllezër të dashur dhe më ka çliruar nga errësirat dhe nga lidh nga xhinxhirët e tij. Falënderojmë Zotin dhe një ditë në mbrëmje si qërën vëzër të kushurin të mi, më pakëzoj me firme shenjë, po me shumë forcë, ashtu si shtot fjale ti dhe vëzër dashur në atë mbrëmje, më ngonin të gjithë gjitonet. Kishë shkuar në një dasëm dhe lavdëronim gjithë mbrëmje në vëzër dashur. Dhe u bëj një bekimi i madhë në jetën time, falenderojmë Zotin dhe u fut dhe gruaja time, ja të shkoj kush kondaj dhe fut dhe ajo dhe këndroj dhe ajo. Falenderojmë Zotin, Perëndi, kam di fëmijë të Zotit, jemi në kishën e Amaljadës, Zoti ka bërë shumë në jetën tona dhe vëllet me të vërtet, atë ki gjete vëllarë, motër, mbahe, nuk ekziston asë një vënd tjetër, asë një kishë tjetër vëllet dashur, nuk e di kishë tjetër të marri frim të shenjë, vetëm këtu, në kishën e Zotit, kisha jonë vëllet dashur, falemderojnë përëndim vëllet dashur, them dhe këtë një ditë, thashë, Zoti im duhet të më jabë zemrën, si ka në naime dhe të shikon dhe të flistit, 8-8, dua dhe onë t'je me i tilë, dua të shikoj, dhe që betë, shikoj në shtëpi, pas punës, në mesdit, ashtu si qaja vëllës dashur, Zoti, Zotë vëllës dashur. Troket, vjen, të lëshon të ash, mua më lëshoj, të aja. Dhe ndërkohë që e ëngra, them, Kristina, Zoti është këtu, e di me tha mua, ajte të gjinjëzojmi, dhe nuk, arita të kthej kokën, kështë e këndruar, brënda në shtëpi, Zoti dhe pash më afër akoma. Nuk shikoj fytyrë, shikoj një robë të bardhë që ndriste dhe mbushte gjithë shtëpinë. Është forca kjo që ke, Zoti im, je krijuesi, je vërteta, je jeta. Falënderojmë Zotin vëllezër të dashur, nuk do ta lëshoj Zotin. Ne lëshojmë, ai është besnik vëllezër të dashur. Falënderojmë Zotin, dhe mos marr kohë tjetër vëllezër, falënderoj Zotin për juve, për këtë kish, vëllezër dashur dhe është mirë, sepse dhe ne në periferi kemi nevojë, du të na vizitoni, vëllezër dashur më kanë ndihmuar në shumë gjëra, është i gjallë Perëndia jonë. Zot isha e lodhur një ditë, kisha një sobë me dru, nuk kam dru tani, ku të shkoj të mbledh në këtë orë, bë në rrugë të gjej, sa shkoj, ishin të prera për ishin të lidhura këta parë, ti mirja gati, të tila i bën Zotin, nuk bën gjera të vogla, vëllezër. Por Krishti jon, i kërkove dru kërkova dhe dru më dha. Po i kërkoj jetën e përjetshme dhe nuk të ta kursej Zoti, është i gjallë, është i vërtet, dhe atë që gjeta mos ta mbas, vëllezër dashur. Zoti ka bërë shumë brakullira më bashkë me gruan time, vëllezër dashur, di botat ndryshme, Zot më premtoj me shumë
më vizitoj me shumë forcë, më bashkoj me familjen time në bot. Në bot ja shumë mërë punë, por kisha familjen të lidhur. Tani kam familjen të lidhur, por kërkoj për punë. Nuk më kam munguar asgjë, se është lavdi për Perëndin. Një ditë do të them të vërteta, nuk kisha për të marrë as qumësht. Duhet të kemi kujdes për vëllezërsh, dhe nuk ka vllaj. Provojmë të gjithë vëllezërsh. Dhe ai që ka, dhe ai që nuk ka. Kam dëgjuar edhe nga vllai që thotë këtë gjë. Dhe çuba vëllezërsh dashur. Ja, qëndro Kristina, nuk kemi Zotin, do gjynjëzojmë dhe Zoti na japi. Dhe u gjynjëzojmë dhe them Zot nuk kam bë diçka. Dhe vëllezër dashur, sa portën një moment dhe shikoj një çantë me kuti nunu, Zotë faleminderit. Kërkon thjeshtësi nga Zoti, do të japi. Çfarëdo që kërkosh nga Zoti që është në dëshirën e tij dhe në të ndërton, do të japi, Krishti vëllezër dashur. Falenderojmë Zotin sepse është i gjallë, ju tharasim këtë gjithve në Amaliada, dhe Zotit ju bekoj dhe falenderojmë Zotin për këtë kishë, amin.